Në prag të natës finale të Festivalit Ndërkombëtar të Vokalit Operistik Marie Kraja, krye i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj priti anëtarët e jurisë së festivalit, personalitete të rëndësishme të operas botërore. Në shenjë mirënjohje, krye i Bashkisë së Tiranës udhuroi anëtarëve të jurisë si simbolik kullën e sahatit. Kryebashkiaku falenderoi anëtarët e jurisë dhe vlerësoi faktin se institucione të njohura e prestigjioze u bën pjesë e traditës së këtij festivali. Është një traditë shumë e bukur e qytetit tonë, një traditë që spikat talente nga gjithë bota, edhe një traditë që është kthyer në një trashëgimi të qytetit. Edhe më vjen mirë që teksa qyteti përgatitet që të jetë kryeqyteti mesdhetar i kulturës për vitin që vjen. Ne kemi këtë edicion të Marie Kraja, sot do të jetë finalja. Për mua është vërtet një moment prekës, edhe vlerësoj jashtë masë faktin që keni marrë kohë nga ditët tuaja shumë ngarkuara dhe nga institucionet tuaja prestigjioze për të qenë pjesë e kësaj traditë të bukur të Marie Krajës, edhe për të siguruar që Tirana, jone vogël dhe modeste, gjithmonë më shumë të jetë një epiqendër e artit dhe të kulturës. Festivali Ndërkombëtar i Vokalit Operistik Marie Kraja hapi edhe këtë vit si parin e tij në kryeqytet, në edicionin e 20, në datat 27, 28 dhe 29 mars, duke bashkuar zërat e rinj operistik nga e gjithë bota.